Sa bajnë disi? 4000, jo më 4000. Kur del një fjalë jashtë 24 dhëmve, e merr dynjan. A e merr dynjan? Fjala, e merr dynjan. E merr Se edhe çka që na te fol, kjo del në YouTube, del në televizion, del në rrjetet sociale, e merr dynjan, e merr. E merr. Sa dham i ka një gojë? A bre, o zot, Përshëndetje. ç'kemi? A, pyetja jeme sot është kjo. Sa kime i ka një sy qerpik? So kime? I ka një sy. Kuku. Hajde. 20. 20, jo, ma shumë ko. A? Ma shumë, a? Qysh 20 kime që të i ka, a? Ma shumë, ma pak. Një sy, s'thash veç, qerpik i anës poshtër edhe anës sipër. Që unë po ta spjegoj. Anës poshtër ki ma pak, ku i ki 230. E anës sipër sa i ki, Qysh 230 poshtë. Po kime, qëto qerpik. 230 janë me një sy, anës poshtër. Po anës sipër sa janë? 300. Jo, Ja, s'di. ma shumë. 320. Jo. S'di. 550. U. Prima. Po. E sa bajnë, veç pak, sa bajnë, sa kena anës poshtër? S'di, so kanë. 200. A the 200. Sa kena anës sipër? 550, a the. Sa bajnë komplet një sy? 750. Sa bajnë dy sy? 4000, jo më 4000.